Goditet një rast i mosdeklarimit të shumave të konsiderueshme të parave në pikat e kalimit kufitar të Durrësit, ku një 40 vjeçar u kap me mbi 51.000 euro të fshehura në trup. Për rastin u referua materialet në prokurori, ku mësohet se nisi procedimi penal në gjendje të lirë për shtetasin me inicialet J.T., 40 vjeç panues në Tiranë. Nga kontrolli i shërbimeve të policisë kufitare të portit të Durrësit, i kryer në bazë të analizës së riskut, 40 vjeçarit ju gjetën të fshehura në trup 51.220 euro që tetonte t'i nxirrte nga vendi, pa i deklaruar në pikën e kalimit kufitar. Shuma e parave u sekuestrua nga policia në cilësinë e provës materiale. Materialet i kaluan prokurorisë pranë gjykatës së shkallës së parë të juridiksionit të përgjithshëm në Durrës për veprime të mëtejshme, për veprën penale, mosdeklarimin në kufi të hollave dhe sendeve me vlerë.